Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në takimin ton me Shik. Jemi si çdo të diel pasdite këtu në ekranin e Vizion Plus për të folur për art dhe kulturë nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme kulturore të cilat kanë ndodhur në kryeqytetin shqiptar gjatë kësaj jave. E nisim me një emisionin e sotëm me rubrikën Takim ku do të kemi të ftuar një personazh i cili vjen nga artet figurative. Ai është një piktor i njohur nga qyteti i Lezhës dhe është pikërisht Pash Përvathi. Ka qelur ekspozitën e ti të fundit të personale në Kledio Galeri në kryeqytet. Por e veçanta nuk qëndron në hapjen e kësaj ekspozite, sepse jemi mësuar shpesh të shohim Pash Përvathin në ekspozita vetjake, thuaj se çdo vit. Por këtë vit, e veçanta qëndron në faktin se përveç gjinisë së peisazhit, me të cilën jemi mësuar të shohim çdo herë, ai lëvron edhe në atë të portretit, madje mund të themi me mjaft të sukses. Për më tepër le të ndjekim intervistën me të. Përshëndetje, më vjen mirë që takohemi së bashku sërish pas shumë vitesh për një intervistë. Jemi pikërisht në Galerinë Kledio, ku ti ke realizuar një ekspozitë personale, e cila këtë herë në fakt vjen për një rast të veçantë, që nuk është ajo e thjeshta e përvitshme që ti prezanton krijimtarinë tënde përpara publikut, por lidhet me një ngjarje sa personale, shpirtërore, e cila padyshim lidhet edhe me krijimtarinë që është 55 vjetori yt. Pse vendose që të vish për miqt, për dëshëmirës të tu me një ekspozitë pikture në këtë 55 vjetor? Në fakt kështu mendova, sepse herë tjetër ndoshta kam bërë organizime të tjera, por duke qenë bashkë me veprën tënde, me miqtë tu, me artë darësit, mendoj se je një pjesën më dashur të ndë. Dhe ajo natë, nata 27 shkurtit, ka qenë e shënuar dhe mbetet e shënuar për mu, pikërisht për gjetjen dhe për mënyrën se si e festua. Ti në këtë ekspozit, le të flasim pak për ekspozitën dhe artin tënë, këtë herë vjen gati me rreth 40 punime, janë piktura në vajzë, si gjithmonë, që ti i paraqit për publikun tënd, por këtë herë shohim një Pashk pak ndryshe, sepse përveç peisazhit me cilin i mësuar të të shohim në përgjithësi për publikun, këtë herë vëmë re një veçanti që është edhe portreti. Portreti cilin nuk e këshim hasur shpesh në pikturën tënde dhe ndoshta publiku i gjirë nuk e njihte shumë. Qëfar ke dashur të cilësh në përmjet të kësaj ekspozite këtë herë? Ne në ka ndodhur që shpesherë në artin që bëjmë, bëjmë në njëherë edhe si produkti rrethanave. Do shta ishte një rrethan që mësolli mu të kylloj dimensionimi i portretit për ekspozitën time. Ishte një vajzë bukur, rome, që shetiste të trotuareve të qytetit tim. Dhe pikërisht kjo vajzë u bërë muza ime për të realizuar vetëm kësaj vajzë 5 portrete, dhe ndërkohë fillova një udhtim të shkurtër edhe në njerëz të tjerë konkret, figurën e babait tim, edhe të tjerë, dhe mbasi u bën një sasi portretesh mendova. Pse jo? Në këtë rast, t'ju sill diçka tre kolegët mi që pak e njihnin, po t'u sill ardarsve që nuk e njihnin fare. Dhe ndoshta portretet dhe natyrët e qeta në këtë ekspozitë janë rrisia, sepse nuk më besë vetëm thjesht e këpejsaj dhe vjeshtës që tashmë më njohin, se kemi punuar vazhdimisht bashkë në përkoloni, por portretet besoj ishë në rrisia dhe dhurata ime
për 58 vjetorin. Në plan personal, si është qasja jote ndaj portretit? Kur hedhën e latat në një portret, në si? Në fakt, e ti si ashtë, unë e konstatova dhe mbresa ime është kjo që edhe portreti është një pejsazh për mua. Dhe pikërisht nëse unë kërkoj portretet e rombëve që mua më pëlqejnë shumë, jam i lidhur qendrimin time, që kur isha fare i ri me portretet e rombëve, ata më pëlqejnë sepse janë plot ngjyrë, e kanë karakteristike veshjen me raportet dekorative që ka përputhet krejtësisht me konceptin tim për veprën në artit që unë më shumë shoh si përfaqen se sa idenë për veprën dhe duke qenë kështu, unë i mendoj si vjeshtet e mija edhe portretet e ciganëve. Në fakt, i ke dhënë tone gati-gati lirike këti personajin që ke zgjedhur, sepse ajo vetëm në pak raste mund të identifikohet ndoshta për ngjyrës lëkurës që është Rome, por ajo vjen me disa portrete ku gati-gati ngjan si një shënëri në disa prej tyre, apo me ca qëndrime laike, romantike për balë dritare, si ke bërë disa përkëthimet ndryshme, ku nuk lexohet fakti që kjo është një vajzë Rome, në fakt. Në atë raste që thënë ju, kjo model i mirë ka shërbyr, pastaj dhe në qëllimin tim, se unë nuk kam dashur të përsëris vetëm këtë vajzë bukuroshe Rome për të zbuluar karakterin e saj, po pastaj dimensioni i qëllimit fillestar ka ndryshuar dhe unë mua më ka shërbyr edhe për ndonjë ide të caktuar, si që është njëri nga pejzazhet, portretet i titulluar Pritja, dhe pikërisht është kjo model, por në fakt ajo nuk në gjason me një portret e një vajze Rome. Kjo model më ka shërbyer edhe në qëllimin tjetër, pak më shumë se sa pozimi një modeli të vetë. Si ka qenë reagimi njerëzve kërshi portretit tëndë? Ka qenë një manjë që, ka qenë shumë interesantë, si më thoshin, por e tipo, ti pëse nuk bënë pejsaje? Po pëse nuk e ekspozuar herë tjera? Dhe në fakt, fillesën time e kam, kur kam realizuar portretin atë zef plumit për para 2 vitesh dhe më thot vetë, piktori i famshëm gjenirë portretit zef shoshë, më thot, më pashtot, po ti pëse nuk bënë portrete? Në fakt, jo se unë nuk e bëja portrete, unë e kam bërë portretin dhe fillesën time, kur isha adolescent, unë kam pas bërë portretin, por u dashërova mbrapa me pejzazhin si një gjeni që ngeli më shumë tek unë dhe mbeti i fshehur në një skut time portreti, ndoshta për të dalë tani, ndoshta dhe në të ardhmen, ndoshta mund ta lëvëroj më shumë se sa drejt ashtet. Ndoshta kohë për të ushtrirë në diapazonin e pikturës. Shpresoj të kemi kohë. Dhe le të flasim pak edhe për pjesën tjetër që sigurisht mbetet pika jote më e fortë, që është pejsazhi, ndihet rrugtimi në fakt jote në trevat ndryshme të Shqipërisë edhe në këtë pejsazh. Në fakt të janë krijime të këtij viti të fundit, çfarë sjell nga pjesa e pejsazhit kjo ekspozitë? Pejsazhet janë, jo vetëm pejsazhet, por edhe portretet dhe natyrat e qeta janë të gjitha të vitit 2012. Unë kisha dhe punë të tjera për sola në këtej koleksion, dhe më thënë punë të zjedhura nga vendet ndryshme, dhe Valbona mbetet në pikën kryesore. Mbetet Valbona sepse Valbona e vitit 2012 që një ridimensionim i Valbonës më parsh më të kunë. Unë kam qenë edhe tre herë të tjera në Valbonë, dhe kjo e vitit 2012 në ditën e nisës për natë të vend se ishëm bashkë me piktorët e tjerë që një mërzi, mendoja se çfarë do të shpre, por Valbona të sugjeron shumë, Valbona të jep pambarimisht mundësi dhe rezultati i Valbonës të viti ka qenë më i miri nga udhëtimet e më përpashme në Valbonë, sepse zbulova pak më tepër se sa ajo qëfar në shohim. Unë kësa radhe mëndova ndryshe nga pejsazhet dhe me përpashme që më kam parë anën piktorike, balancen mes raporteve piktorike, në këtë rast unë kam parë dhe ajrin, sepse në Valbonë ti mund të shëtisësh në ajrin e mëngjesit Valbonës dhe unë ndoshta u përpoqa atë të asjele realisht edhe në mbres, në këtë loj mbresi edhe në pikturën time. Por, janë vjeshtat, kam dy vjeshta nga fshati Reqi Shkodrës që janë që ato gështenjat e Reqit që janë të mrekullueshme, janë të pa eksploruara. Dhe unë po i bëj prej tre vitesh, kam rrethinat e Tiranës, në fshatin Baldushkë dhe në Ibë,
Kam me pejsazh nga Vlora, nga bregdet I Vlorës. Kam nga Gostivari, kam nga Prishtina, kam gjithandej. Kryej qytet botëror siç është Roma këtë herë me një pikturë. Kam dhënë vetëm indicën për të treguar se një gjë re do të ndodhë së shpejti. Ajo sapo ka filluar, un kam një objektiv të madhor që e konstruoj për krimtarin time. E thash edhe në një vend tjetër që në mënyrë figurative Shqipëria më është kthyer tani në fshatin tim të vogël dhe un po kërkoj diçka më tepër. Dhe rrugtimi ka nisur me Cinque Terre në Itali, në pjesën një zonë shumë e bukur në zonën e Ligurias, por kam zbritur edhe në Rom. Dhe kjo udhëtim vetëm sapo ka filluar, sepse unë do të shkoj e në disa vendet e tjera të Mesdheut dhe shpresoj që do të rishihemi së shpejti për të folur për këtë ekspozitë. I përket një rrugtimi, një udhëtimi të shpejtë. Ajo që është impresionuese dhe që gjithmonë ka bërë përshtypje në pikturën tënde janë perilatat e forta në ngjyra. Ti nuk trembesh nga ngjyra, Pash, vazhdon ende të improvizosh me ngjyrën dhe gjithmonë kur kam pikturuar dhe kjo ka ardhur fal një eksperiencë shumë të madhe që unë tashmë kam në gjininë e peizazhit. Unë asnjëherë nuk e kam fotografuar peizazhin. Unë e kam interpretuar dhe kam krijuar një lloj realiteti timin që në fakt ai edhe është, por për një sy të zakonshëm ai edhe nuk është. Nuk perceptohet. Edhe nuk është dhe unë nuk kam ngelur asnjëherë skllavja saj çka shoh, por seleksionimin tim të madh tek tabloja ime e bëj qysh në momentin kur jam përballë atij realiteti që unë pikturoj dhe kur vepra realizohet, unë shënoj vendin ku e kam realizuar dhe datën dhe kjo nuk preket më në studion time. Impresioni im është I fuqishëm, është I menjëhershëm dhe kjo është të lejon që ti jesh spontan, jo I llogaritur si mund të jesh në studio. Në studio është frika e llogaritjes, është frika e llogaritjes penelates, frika e llogaritjes e gjurmës. Në fakt, unë përpiqem t'i shpëtoj kësaj dhe që t'i shpëtosh kësaj është natyra. Natyra është sugjeruesi më I madh. Prandaj ndodhë ajo. Pastaj ngritja në potencë ngjyrës vjen vetvetiu, nuk kam qenë kështu në rinin tim, kam qenë bile I zbet, isha tek ngjyrat okra, në umbra, ndërsa me kalimin e kohës fillon me koncepti jot për veprën e artit fillon të ndryshojë, fillon me shef sipërfaqe të mëdha, unë I kam parë sipërfaqet edhe në një mënyrë dekorative dhe kjo më ka shërbyer që njollat të di ti vendos fuqishëm, po që të rinë dhe shumë mirë njëra me tjetër, në harmonë njëra me tjetër. Vazhdon të mbetesh pra partizan I të pikturuarit me peisazhin përballë, pra një peisazh natyror dhe jo? Gjithmonë. Unë nuk interpretoj peisazhin në studio. Ndodh, ka ndodhur, peisazhi I Reçit, për shembull, që ashtu, është peisazhi I interpretuar në studio, por është peisazhi I interpretuar mbi bazën e një tjetri, që është gjë tjetër. Dhe unë kam dashur të krijoj marrëdhënien e ngjyrës së kuqe me tokën e errët dhe me qiellin e qartë dhe kam krijuar këtë lloj peizazhe. Janë shumë të rralla, janë këto lloj peizazhe që interpretohen nga unë studentime. Më mirë më thënë, ky është një peizazh I kompozuar. Por në 99% janë të realizuar në natyrë dhe të përfunduara atje. Është impresionuese sepse në fakt kap një gamë të madhe peizazhesh. Kjo është një punë e bukur që të hap dimensione sa herë që ti del nga studiota.
Kjo është ushqimi, më fakt, më thëmë dhe drejten, më shqim që pate nuk mund tjetosh, është shpresa ime për më mirë, për ditë më të bukura, për të mbytur ignorancën që në ka rrëthuar ndo një herë, për të mbytur pjesën e dhimshme edhe të vështirë që ka karakterizuar shoqërin tonë përgjësi dhe unë, me vjen mirë kur kam konstatuar që vepra ime ka dhenë pak entuziazëm. Dhe një natë kur dola nga një emision televiziv dhe kur pash një personazh që në një lëvizje protestuese tha që vetëm pikturët e Pash Përvathi të japin pak shpresën të vend, unë me thënë të drejtën, u befasova se ishte njëri që se kisha parë kur, e kisha parë në televizion, po se kisha folur kur me te dhe kur të kylloj konstatimi, të jep një dhe shumë shpresë, të bënd të mendosh se ky art përveç se të shërben ty, jo shërben dhe të tjerëve. Unë e kuptoj se vepra ime ju pëlqen të tjerëve, sepse vepra ime është e kërkuar, vepra ime duhet dhe njerëzit që vinë me pa veprën time janë të shumët. Pashk, dhe për ta përmbyllur këtë intervistë tonë ndërmjet pejsazheve, portreteve, gjitha, në fakt të bie në sy disa natyra qeta, disa trëndafile të cilët lulëzojnë pikërisht në mes të këtyre pejsazheve të mëdha. Nga poron kjo natyrë e qetë në pikturën tënde, nga vijnë këto trëndafile? Ato janë trëndafile që rriten në terracën e shtëpisë time. Dhe trëndafila shumë të mirë që prej 2-3 viteve mendoja, po si nuk i bëra trëndafilat e mi? Dhe më duken sikur janë prone imja dhe jo vetëm piktura, po dhe trëndafila që i shoh vendosura në gotë. Po, në këtë, në fakt, unë i ekspozova, kur mendova ekspozitën, ndoshta dhe si një mënyrë për ta qetësuar, për ta gëzuar, për ta bërë më festive, pikërisht festën time që kisha ditën e mërkurë. Si për të bërë vetës një dhuratë që i buqet me lullë. Me gjithë se dhuratët me tufa lullësh nuk më ngurat natë me kolegët dhe nga miqët. Pashk, unë nuk e di se kur do tjetë ekspozita jote e radhës, me gjitha të mendoj që kjo ekspozit ka lënë një shenjë shumë të mirë tek artë dashësi jote dhe sigurisht ti e gjithmonë vetja jote këtu pa dyshim me ngjyrat e tua me mënyrën tënde të interpretimit dhe urime në këtë 55 vjetor. Faleminderit shumë, faleminderit si të radhë. Në rubrikën tonë Story do të flasim për teatër, por në fakt jo në versionin më klasik të tij, atë që jemi mësuar ta sjellim këtu nëpërmjet personazheve të ndryshëm të ftuar nëpërmjet premierave apo aktorëve që kanë ardhur në rubrikat e emisionit tonë. Sot do të flasim për teatrin për fëmijë. Në intervistë për emisionin tonë Shik ne kemi marrë regjisorin Genti Deçka dhe autorin e kësaj shfaqje Llukan Xhagjika. Në fakt ata janë dy personazhe të cilët ashtu siç janë pjesë organike e shfaqjes, ashtu janë dhe autorët e saj. I kemi diskutuar me ta temën se si mund të shkosh pran fëmijëve për t'i edukuar ata dhe për të dhënë mesazhin e duhur nëpërmjet teatrit. I'm not
Genti, përshëndetje. Ne zakonisht vim këtu në këtë teatër për të folur gjithmonë për shfaqjet e të rriturve, ose më mirë të themi për drama, për komedi dhe për shfaqje impenjative. Në fakt, këtu në mënyrë të rregullt, thuajse çdo javë, ti je një ndër regjisorët që sjell edhe për fëmijët atë që quhet teatri i fëmijëve. Këtë herë në teatrin e Metropolit po prezantohet Thesari, një shfaqje e re. Në fakt, shfaqja juaj e tretë si regjisor dhe se vendosët i dedikojnë kësaj pjesës së fëmijëve, çfarë bën të veçantë? Ideja është teatri i fëmijëve është një botë shumë magjike, e bukur, e rrezikshme, në cilën duhet të jesh shumë i kujdesshëm, në cilën duhet të jesh shumë i përgatitur nga ana etike në radhë parë për të qenë i aftë për të vënë një shfaqje për fëmijë. Nuk besoj që jam plotësisht i aftë, sepse normalisht kërkon një eksperiencë shumë të madhe, kërkon njohje shumë të madhe, por gjithsesi unë jam përpjekur duke qenë se është një botë e cila të lë dhe pak më shumë liri, se të japim shfaqjet e të rriturve. Pasi fëmijët kanë një imagjinat shumë të madhe se sa ne të rriturit, cilët në qofë se nuk është një mall e bërë mall në skenë, atëherë ne nuk e besojmë kur që ajo është mall. Ndërkohë që fëmijët pjesën konvencionale të gjërave kanë shumë praktike. Kjo gjithë lejon që të abstragosh pak me krijimin tënd, të lejon që të kryosh një loj fryme si pas mundjes tënde, si pas botës tyre. Normalisht duhet njohësh pak psikologjinë e fëmijëve. Unë e quaj vetëm pak fëmijë, sepse vazhdoj akoma të luaj. Normalisht tash i bëj lojën time për i të rrituri si regjisor ose si aktor, kështu që besoj e njoh disi botën e fëmijëve, sado që jam larg akoma, sepse është diçka shumë abstrakte dhe shumë e pamundur. Po që jemi përpjekur me të gjithë trupën e teatrit që të krijojmë një lloj fryme kontemporane të shfaqjeve, qoftë nga elementët regjisorial, qoftë nga loja e aktorëve, qoftë nga mënyra e batutës kontemporane, domethënë që mos kalojmë shumë larg dialogut që ato fëmijët bëjnë çdo ditë. Normalisht teatri ka një gjuhë vetëm, nuk diskutohet kjo që teatri duhet pa diskutim duhet të ketë një gjuhë vetëm. Por që mundohemi që të jemi sa më pranë tyre, mundohemi që të thyejmë murin e katërt, që të jemi pranë fëmijëve, të kemi kontakt me ta dhe të fusim pak botën e sotshme në argëtimin e tyre. Sepse në fakt unë duhet të kuptoj cili qëndron po themi në këtë selbin e ndryshimit mes teatrit kukullave të dikurshëm që ne jemi mësuar të shohim, dhe këti teatri ku këtu sot përpiqeni që të jepni një formë tjetër argëtimi për fëmijët, një lloj tjetër teatri. Atëherë, po diskutojmë që unë nuk mund të flas tamam për teatrin e kukullave sepse vërtet kam qenë një frekuentues shumë i rregullt si fëmijë, por që gjykimi im nuk mund të ketë qenë ndonjëherë ai që thoja profesionalisht për gjëra, domethënë kam imazhe shumë të bukura nga teatri i kukullave dhe fatkeqësisht tani më vjen keq që ditët që teatri i kukullave ka shfaqje, unë nuk mund të shkoj të shoh sepse jam në shfaqje këtu. Po që përveç një respekti shumë të madh për teatrin e kukullave, ideja është nuk jam shkëputur shumë nga disa idera që nuk kanë lidhje fare me teatrin e kukullave apo me mënyrën se si punon teatri i kukullave. Thjesht nuk kam gjetur mënyrën time për të dhënë se si e mendoj unë të drejtë për të qenë pranë fëmijëve apo për të futur pak me gjithë elementet që i përmenda pak më lart, që për t'i argëtuar dhe për t'i mësuar diçka, por jo për t'i goditur me morale, po thjesht për ta bërë më të ëmbël gjithçka, domethënë që dhe të argëtohen, po dhe të reflektojnë ndoshta. Në shfaqjen e fundit pra thelbin, interpretimin e kanë aktorët e vërtetë, janë ata që interpretojnë dhe kafshët dhe përpiqen tek fëmijët. Çfarë i përpjekur sjellësh me këtë shfaqje Thesari? Kjo është e treta, pra ke realizuar të dy të tjera. Atëherë normalisht fillon të kuptosh pak botën e fëmijëve nga njëra shfaqje tek tjetra, se si ndaj çfarë reagojnë më tepër apo çfarë janë më të prirur që të shikojnë më tepër apo të qeshin më tepër apo që të dëgjojnë më tepër. Atë janë vërtet momente shumë të bukura sepse normalisht shfaqjet janë shumë të mbushura me të qeshura, me batuta nga fëmijët vazhdimisht, por janë edhe disa momente të shkëlqyera që ti thua si ka mundësi që unë tuf me fëmijë çamarrok që lëvizin gjithë ditën ti arrin ti bësh të dëgjojnë gjithë. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur sepse fillojnë të kuptojnë vërtet se çfarë po ndodh, fillojnë intrigohen nga gjëja etj. Atëherë normalisht që për të pasur një lloj eksperiencë është diçka shumë e mirë dhe un kam kuptuar që truku është gjithmonë të japësh diçka në skenë të dukshme, të cilët aktorët e luajnë të padukshme dhe ato të ta tregojnë. Domethënë
është dëshire pa parë që të jenë pjesë e shfaqjes. Kështu që kjo është një nga elementët që ne e përdorim vazhdimisht për shfaqjet, nga shfaqja në shfaqje neve e fusim akoma dhe më tepër elementin e suspansës apo dhe të gjërave që janë të kërkueshme në skenë. Domethënë është diçka që nuk mund ta shpjegoj ndoshta me fjalë mirë, por që duhet parë fryma e shfaqjeve që të përkuptohet. Të japësh mesazhe në një kohë kur televizioni po themi është mjeti më i fortë që i ka hutuar fëmijët në thonjza. Toko, si duket frekuentime, arrin ata të marrin mesazhin që përpiqet t'i japin një shfaqje, që në këtë rast për shembull i flet ambientalizmit, pra të përpiqen që fëmijët të mësojnë të jetojnë green, të jetojnë në një mënyrë më të shëndetshme. Ky ka qenë një nga problemet e mia të para që në 2008-ën që kam bërë shfaqjen e parë në teatër fëmijëve. Ka qenë nga problemet e mia të para sepse mendoja shifja veten time dhe thoja, unë shikoj animationa, kartoni animati apo kujtjo. Shikoja çdo ditë dhe thoja si ka mundsi unë si i rritur dhe të kthehem në një realitet ndoshta jo aq të çuditshëm sa ose jo aq që domethënë gjërat nëpër filma apo nëpër animacione janë shumë të realizueshme. Dhe kultivohet mendja me një lloj argëtimi ndryshe nga ai që shikon teatrin dhe nuk doja kurse si që ato të vinin dhe të thoshin ç'është ky ç'është ky, nuk e di, marrë një personazh famshëm, Spider-Man e zëm në skenë, ç'është ky Spider-Man low cost i veshur me ca rroba kështu dhe duke pasur frikë nga kjo gjë, unë kam anashkaluar të pjesën e efektit special, duke futur disa efekte speciale në skenografinë tonë, duke futur disa një frymë ndoshta shumë të thjeshtë argëtimi, por me ca gjëra që ato nuk i kanë, nuk e kanë një tjetër efekt kur shohin televizor, nuk arrin të prekin dhelpra dhe lepurusha dhe nuk e di, domethënë gjatë televizorit, domethënë kjo është efekti i kontaktit fizik i direkt. Kontakti fizik, domethënë dihet që teatri asnjëherë nuk ka të njëjtin efekt i parë në skenë dhe i parë në televizor. Diskutohet që ka komplet efekt tjetër. Hipnoza që shkaktohet nga teatri është gjë tjetër. Po nëse flasim për një lloj sfide sot me fëmijët, janë të orientuar drejt teatrit. Unë di, domethënë nga eksperjenca ime në teatr është një nga pjesët e teatrit që është nga më të frekuentuara, domethënë normalisht ka gjithmonë shtesa, gjithmonë më tepër vijnë fëmijë, gjithmonë ka prurje goxha të madhe. Domethënë është gjë shumë e mrekullueshme. Është mrekullueshme. Faleminderit e juve. Llukan, në fakt ti duhet të kesh pjesën më të vështirë, sepse ti ai që përpiqesh të flasësh fëmijëve në këtë realitet të sotëm ku padyshim edhe gjuha e folur, por dhe ajo me cilën fëmijët komunikojnë çdo ditë përshpejton me hapa shumë të mëdhenj. Fëmijët sonë që janë shumë të zgjuar. Në fakt, si përpiqesh ti si autor ti vësh në vëmendje ato që duhet jenë mësimet që ata duhet marrin nga këto shfaqje që prezantoni? Në teatrin Metropol ekziston një grup aktorë dhe regjisorë shumë të talentuar, të cilët merren me teatrin e fëmijëve. Dhe duke patur një traditë mirë, pam që duhesh edhe pjesë për fëmijë, të cilat ti tërheqin fëmijën në teatr. Është për t'u habitur faktikisht, të cilën më dha edhe një shtysë të mëtejshme për të shkruar për fëmijët, sepse fëmijët nuk vinë vetëm, po vinë shoqëruar nga prindrit, nga gjyshrit, nga gjyshet, kështu që duhet t'u flasësh jo vetëm fëmijëve, duhet t'u flasësh edhe të rriturve. Dhe shpesh shfaqjet tona mbi 60% vinë të rritur bashkë me fëmijët e tyre. Shpesh ndodh që vinë dy gjyshit me nip, me imbes, e kështu më. Por më e vështira është pjesa që të shkruash për ta. Është vështirë sepse me qënë se mjetet e informacionet janë të larmishme dhe fëmijet shikojnë, mësojnë në përshkolla. Dhe unë ka pa qelsin e shkrimit që është dashuria që kanë fëmijet për kafshët. Sepse ne shohim që kafshët çdo ditë po shkojnë drejt zhdukjes. Dhe ata janë shumë kurios të shikojnë se çfarë bëjnë këto kafshë. Atëherë duke lidhur jetën e njerëzve
me kafshët, ne japim mesazhe që duam t'i përcjellim. Por këto mesazhe duam edhe me ju shumë artistike. Dhe për këtë ka shërbyer edhe puna e mirë me regjisorin, me Genti Deçkën, të cilën përmjet disa mjeteve edhe të vjetra, por edhe të reja, këtu për shumë dhe i ka ndërthurur mjetet e teatrit kuklave, me teatrin e fëmijëve, të njerëzve, dhe shpesh mesajet për cilën, si për shumë mesajji, pylli është një thesar për njerion, duke shkatruar pyllin e shkatruar vetë vetën. Për duke parë dhe mangësim për letërsim për fëmi, shpesh e unë mendoja, mos kemi arruar që duke shkruar për fëmijët, shkruajmë për të ardhmen, dhe duke shkruar për të ardhmen, ne duhet të japim ato mesazhe që t'ia përcjellim dhe të rriturve. Sepse nuk, dhe është për t'u habitur në shfaqje, në gjitha shfaqjet janë shumë interesante, dhe në çdo shfaqje, unë shikoj, unë jam vend prezent në çdo shfaqje, dhe shikoj që pjesëmarrja e fëmijëve vjen duke u shtuar. Shpesh, kur ka shumë interes, dhe në qofë se në i batut nuk shkon mirë, ata të përgjigjen, reagojnë. Kështu që ty të lindë, të fillon puna, të fillon të pastrohet artistikisht dhe duke shtyrë më tej. Fakti është faqja e tretë që ti shkruan në këto kohë këtu në teatrin e Metropolit. Dikur ke pas shkruar edhe më përpara? Ku qëndron ndryshimi mes asaj kohe kur dikur thoshe interpretonte dhe Artur Gorishti apo Anisa Markajani, pra njerëz dikur në aktorët? Por më vonë u bën aktor të mëdhenj të Shqipërisë. Shiko, dashuria për teatrin edhe atëherë dhe sot nuk është zbehur, për të thënë të drejtën. Por, puna e mangët me teatrin, ka qenë zbehur. Teatrin Metropol këtë ka shfrytëzuar. Dhe juve do të shikoni, shtu në djelë tu, për shumë shpesh, kur janë premiera, ka ndohë që janë për dhe tre shfaqje rjeshtë, nga kërkesat. E fëmijëve. Por, është për të vënë duke, që fëmijët janë shumë interesantë dhe jeta e tyre të qonë të shkruash më tej. Në shfaqjen e parë, në qytetin e kafshëve, ajo ishte si të thua shfaqja e cila na vuri me këmbë në tokë, se duke ballafaquar me fëmijët, me prindrit, pamë se çfarë duaj. Se nuk është, shiko, në teatrin e fëmijëve nuk është vetëm tregosh, të japësh subjekte, të japësh mesazhe. Po duhet edhe të dëfresh fëmijët. Po duhet edhe të i edukosh njëkohësisht. Pra janë disa, por ata nuk të dëgjojnë gjatë. Duhet tepër shkurt. Duhet tepër shkurt që ti tërheqësh, që të marrë mesazhe, se nuk pret ai ty. Dhe shpesh u vijnë edhe shkolla të organizuara që janë për shumë vetëm fëmijë. Po e themi me një shprehje tamam fëmijësh. Me ata është gallat tamam. Ata hynë skenë, manërrojnë me aktorët, japin, shiko, ndonë t'i shka e thonë që e fsheu atje, e bëri këtu, i tregojnë ati personajit mirë. Dhe t'improvizuar dhe dhe ridikur. Pa tjetër, pa tjetër. Ja, për shumë, në shfaqin e soqme, ata filluan të ndimojnë breshkën, se breshkën bujare është e ajo që ndimon të vajzën e vogël, edhe ata filluan dhe ata të ndimoni, pra u shfaqja jo mirësia e fëmijës. Arini që t'jep një këto mesajë që fëmijët i përcithin dhe të duan t'i qëjnë më tej, që kanë të bëjnë me ambientin, që kanë të bëjnë me mirësin. Mesajët, shiko, pa, në gjdo vepër ka mesajë, pa mesajë është vepër është nuk rinë do të këmë, por fëmijët e duan mesajën më ambël, më bukur, e duan më artistikisht. Dhe përshumë në shfaqjen e parë, në qytetin e kafshëve, aty kishte të tjera mesajë, kurse këtu është mesajë që mos shkojmë drejt shkatrimit. Po do shkojmë drejt mirëmbajtjes, të jetojmë dhe në pyllë, po të jetë mundur, pëse mos kemi. Mos harrojmë tu që njeri nga jërë shpesh bëhet dhe fëmijë. Të zdo njeri jeton ajo, egziston ajo, akoma një pjesë. Për shumë, po të shikosh dy të dashuruar, vajza për këtë dhejlë si fëmijë shpesh, ose edhe aji që unë ka dëshirë, ose edhe në dy pleqë, po të shikosh. Edhe ata me njeri tjetrin, pra, fëmija është gjithmonë brenda. Unë kam patë raste që kam parë këtu edhe kanar vetëm tritur që kam pa shfaqen. Filimi ishtë u habita. Pa fëmijë, pa të shoqëruar. Pra e biletën, ka shfaqe, po, erë dhe panë. Dhe në brapa në uruan, dhe thanë shumë mirë, shfaqe shumë interesante, shumë e bukur. Pra, shiko,
në këtë metropol, siç është Tirana, është pak të kesh vetëm një teatër për fëmijë ose dy teatre. Duhet një duhet të hapur shumë sepse fëmijët të bëjnë, të detyrojnë, si thuash, të shkruash për ta. Është dhe ajo ideja që thash pak më lart që nëse ti e thua atyre fëmijëve, ja thua bukur, ata ta tërheqin, ta tërheqin. Llukan, unë të falenderoj dhe shpresoj që ju të keni sa më shumë. Do shkruan diçka tjetër ndërkohë? Po, ndërkohë kam një tjetër me se këto dy pjesë janë të lidhura afërsisht. Dhe duken sikur janë seria e parë dhe seria e dytë. Kam edhe një tjetër që është po në jetën e kafshëve, por mos u larguan nga kafshët. Dhe në çdo pjesë unë sjell kafshë të reja. Dhe si thua, jo vetëm nuk është fjalë thjesht për ambientalistë, dikush më pyete që a jeni ambientalist? Ne të gjithë duhet jemi ambientalist. Ne të gjithë duhet ta duam natyrën. Pa do të jetë një tjetër shfaqje që do të japi mesazhet mirë. Unë të falenderoj dhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit. Në tonë premier, ku do të flasim për ekspozitën më të fundit të çelur pikërisht të djenë një nga galerit alternative të kryeqytetit shqiptar, The Apartment. Back to the Future, kthim në të ardhmen, ky është titulli i kësaj ekspozite i cili në fakt që në momentin e parë të jep një ide kundërshtuese kuratoriale. E pikërisht për këtë vjen i ftuar në emisionin ton Chic, kuratori i kësaj ekspozite Fani Zguro. Le të ndjekim intervistën me të. Përshëndetje, rikthimi jot në Tiranë ishte shumë i shpejtë këtë herë dhe sërish me një tjetër ekspozitë këtu në The Apartment. Back to the Future, kthim në të ardhmen. Në fakt që në momentin e parë është një titull kontrovers. Si mund të kthehesh në të ardhmen? Cili është koncepti kuratorial? Atëherë e filloj që në fillim me hapësirën në cilën realizojmë ekspozitën, që kemi quajtur The Apartment sepse në fund fundit është një apartament. Dhe kjo është një strukturë e cila përdoret shumë sot në përvende ndryshme. Sepse, do thënë, është ignorohet ajo koncepti hapësirës institucionale. Këtë janë të shumë të që bëhen si New York, si Berlin, si ku donë gjitha paka shumë qytetet më kuarti bashkohor, kam është më në zë. Dhe projekti më i fundit që kam parë personalisht ishte në Berlin, Pullër në Berlin, ishte një të gjithë dhe apartment, project dhe tjera, ku artistë të rinjë bashkohor prezentonë vërëve të tyre. Kështu që më duket mëse funksionale që edhe në një apartament më prezentosh projekte ndryshme arti, pa që në vetë të të bërë një showroom. Kurse ekspozita Back to the Future është vijimi i ekspozitës parë dhe në Now, është një ekspozitë që luan me kohën, me konceptin e kohës. Dhe ajo që më ka interesuar në këtë ekspozitë është që pavarësisht sepse ajo do realizohet diku, ishte shumë e rëndësishme jo hapësira, sepse këto janë dy pak a shumë elementë kryesorë, po më interesonte koncepti kohës për të dalë nga ky argumenti që shpeshherë bëhet retorik i qenit bashkëkor emergjent. Po përfluajtëm më tepër me konceptin e kohës që
është ai më i rëndësishmi. Dhe kjo ndoshta jo vetëm në art. Një ekspozitë e shtrirë në dimension shumë gjatëkohor, sepse e përpjekur të sjellësh punë të cilat i përkasin që nga fillesat, por dhe zhanreve të ndryshme në këtë ekspozitë. Për mua është shumë e rëndësishme që në këtë ekspozitë të dytë, që është zhvillim në linjën e parë, të luanim me konceptin e kohës duke filluar që nga produksionet parahistorike, pashistorike, rilindja, postmodernizmi, postindustrializmi, postkolonializmi dhe deri tek artistët bashkëkohor. Kështu që ishte shumë e rëndësishme që të luaja me se si mund të përfshish një ekspozitë vetme autor të cilët i përkasin periudha ndryshme. Por ajo që ishte më rëndësishme në këtë ekspozitë është sepse nuk kam dashur të vë emrat e autorëve. Do të thënë në këtë ekspozitë marrin pjesë shkolla të ndryshme në periudha ndryshme të kohës. Kështu që do të jetë shumë interesante që dhe vetë publiku të zbulojë cilët janë autorët që i përkasin kësaj pune pas kësaj pune. Pikërisht kam bërë kurioze. Në fakt janë punë të cilat i përkasin edhe koleksioneve private të ndryshme që i përpjekur të sjellësh në këtë ekspozitë, në fakt të cilat shkolla ke zgjedhur pak a shumë si cikle për të prezantuar. Në ekspozitë janë punë të ndryshme, është një janë vepra që vijnë nga kryesisht nga shkolla italiane, nga periudha e rilindjes edhe periudha e modernizmit, autor si Giuseppe Arcimboldi, apo shkolla veneciane pikturës, kurse përsa i përket autorëve tjerë, janë autorë që i përkasin së të është periudës postmoderniste, që është një anemik cinema, e një autor francez, dhe gjithashtu kemi disa prezentimet e artistëve bashkëkohor, që të në punoj sot, njërë për cilë është historik, që është Steve Piccolo, ishtë basisti grupit Lunch Lizard, në Gjolluri. Ajo të ketë një pjesë me sound, me zë. Dhe është një autor i fundit, që është autor shqiptar, e Tion Vali, cilë prezentot në piktura. Në fakt, nuk më ngonë edhe një piktur e realizmit socialist, një koleksion privat. Në fakt, ke bërë një ndërthurje, bashkë edhe me artin shqiptar të asaj periude, që në fakt, në vetë vete nuk mbartë një vlerë të madhe nga ana piktorike, le të themi. Kjo është shumë interesante kjo realizm socialist sepse shikohet sot, nuk shikohet më si një pjesë e historisë, por shikohet me një sy shumë egzotik. Kjo periudha e realizm socialist që është një lloj të paktën në stilin e linguazhit të saj, është një periudhë që ka filluar që vitin 20-30, që me Bauhaus apo me stilin e periudhës fashiste, themi, është një tip stil në linguazh, në formë. Dhe më intereson ky fakti e përzgjohet thjesht në koncept historik, nuk përzgjohet në koncepte tjera. Dhe ajo që është e veçantë është kjo që shikohet në vitet e fundit me një kundërshtrim duke u anashkaluar nga gjitha këto nga gjitha konceptet pse koha, qëllimi e tjera, por shikohet më tepër me një kundërshtrim eksotik të një artist që është bërë dhe nuk bëhet më. Që ka qenë lidhur krejtësisht me kohën, historinë. Në fakt, i tërë koncepti kuratorial që ti i ke dhënë, po themi, ekspozitës, këlloj intimiteti, këndërthurje mes pikturës, videos, performancës dhe në sound, është thuaj se pak ose as pak i lëvruar në Tiranë, përveç, po themi, ekspozive dhe vetë mëdha. Kjo është një formë e njohur e artit bashkëkohor për të sjellë, po themi, zërat ndryshëm në këtë, në hapësirat vogla me, kanë impact tek publiku kjo lloj prezentimi. Në përgjithësisht në muze ndryshme bëhen ekspozita ku sidomos në muze historik ku prezantohen periudha në vepra të autorëve ndryshëm duke filluar nga periudha X deri në periudhën X dhe më rallë ndodh ajo që realizon ekspozita duke përfshirë të gjitha periudhat. Kjo janë gjëra të bëra, janë nuk ka kurfarë si në këtë, që ekspozita që janë lëvuar më parë në vende ndryshme. Po më interesoi për të thyer edhe atë konceptin e të qenit oj bardh oj zi për të krijuar një lloj sepse në fund fundit arti është pavarësisht kohës se ku ti përket, është një lloj fund fundit të shndrojë një lloj antikuario për arsye antikuariati për arsye ndryshme. Kështu që më duk mëse natyrshëm që mund përballeshin periudha ndryshme të artit në një ekspozitë vetme, sikurse jemi në përballë një librarie që kemi libra nga periudha ndryshme, që është gjë më natyrshme, njëta që mund ndodhe me artin, nuk ka asnjë diferencë.
vetëm pak javë të ndaj nga mjartë, ku Galeri on the Move do të prezentohet atje. Si po shkojnë përgatitjet, çfarë do të çoni sakt në mjartë? Paneri Milanos është po realif inaugurohet datë 4 prill deri në datë 7. Edhe është eksperienca më e parë që marrim pjesë në panajir. Në një ndoshta nga hapësirat më të mira të seksioni Establish, që më disa prej tyre galeri që janë për neshën historike. Edhe në tek mjart nuk do të jetë thjesht një stand që do të prezantojmë veprat e artistëve të galerisë dhe jo. Po do të jetë aty një ekspozitë kolektive që e kemi konceptuar që në moment që aplikuam për mjartin. Kështu që gjithmonë projekti jonë konsiston si një projekt kuratorial, nuk është një galeri private nga Orlik Komerciale, po është galeri, është një projekt kuratorial i cili bashkëpunon me hapësirë institucione ndryshme për artin bashkëkor, duke filluar që muze, qendra për artin bashkëkor, galeri private, fiera, apo edhe akademia, apo edhe akademia për artin, sikurse është ekspozita që do të bëjmë education me një mbas mjartin në akademinë e artëve të bukura të Brezë, Naba, Pon Milano, kështu që nuk ka asë në diferenca. Kjo është eksperienca e parë që është me panajire në mjartë dhe dyta do tjetë të torë të Vienna Art Fair, të panajiri Vienës, dhe shpeson që do t'ja arim të marim pjesët të këto 10 fjerat, 10-11 fjerat që janë më serioze në Evropë për artin bashkëkor, duke filluar me të dytë parat. Andaj të shpeson. Faleminderit. Pra të nderuar miq, ishte materiali i fundit që kishim përgatitur për ju sot në emisionin ton Shik. Unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, ju rikujtoj që Shik ritransmetohet çdo të shtunë paradite në orën 10 ose ju si gjithmonë mund të vizitoni faqen ton të internetit vizionplus.tv. Ne bashkë do të ndajemi këtu. Natën e mirë.